Po shu zotën, po. Tu shmo kom shumë i kujdes, shumë vëdin. Shumë. Jam vëzit me edhe kështu edhe në kom. A i duke, ka da për punës ka dalë. Tu do për punës e ka shkel, në autostrada ka shkel. Kuj shkona? Një unë që para një mujë. E ka shkel, në Prishtinë e ka shkel, që të më fushë kësu. Të vitë e parta? Jo, në autostrada, po, tu dalë. Ah. Po, ka da për punës ka dalë. Jam të benzinit, të dënë, të në tankështela. Po. Edhe ka shku me horë me pina i senë, të se u lëvë, po, vëdhin. Ose, që të e ka posë në fokë, në vëdhin. Që të e ka posë Allah me morë shpyrët, në vëdhin. E ka posë të shkru më atë. Po. E ka posë të shkru më atë. Që të Allah. Rap, cap. Edhe tani, më nëse këmë po, po këmë nishtu, vafë më slavë, në vëdhin. Gjithmonë në supë. Kështu është jetë Allah. E, më që me ftelu se me fshi pak. Dikush vun, dikush... Dikush... Ka njëri që vojnë shumë, a kuptan? Vojnë shumë, e vujtë mja për ta kalke, zemë për ta kalke. Nëse vun shumë, është të ronë shumë dashnija, për shumë zotin. E si? Dashnija është të ronë shumë. Vun të ka zë realitet në Allah. Qëta është të ronë dashnija? Se... Në shama që e këtë është atë të femë në porë që e këtë është. Po? Su në harron. Pse se në harron? Dëshin në porë? Po. A harron ti? Po, po. Ka femë në plotë, bla. Ka femë në plotë, për shama... Fashë më nësë. Po thonë, ju për vetës po flasa, për din, për që të lëkom... Se ti për shama të kërën dashurin femë në porë, po, dhe ta një se harron dot. Jo më në këmë arruja, ka shku, shama të thejtë një gotë që ka nuk gjithet, më Allah, ajo shku, më Allah. Ti thujt në me thonë që se harë ndot. O, jo, po thonë, së thashë në përvejtë, Allah. Ti e morë si shambo, që shambo, si shambo. Dhe një e parë nuk harrovët. Po, për shambo, unë e kam marru me ko, për shambo. Po, në kam marru, se jo, a ja u shku, Allah, që ka kodë në më thujt tash, nuk gjithet. Shko? E gjimë bërdo këtë gjithë, Allah, ja ku gjimë bërdo këtë muaj. A e më bërdo këtë për muaj. A që të me thonë që të një? Ja, më më Për shemë dhe vinë tjetër, a këptan. Po janë qetra, ka da ka dalë. Kryon tjetër re. Po, normal, normal, normal. Me dhe vashë a vashë. Jeta vazhdojnë. Jeta ko sfida sfida. Batica dhe zbatica. Po, batica dhe zbatica. Jeta është e pora, nuk është jeta të masë. Jeta së me shku për pora, me thonë. Jeta vazhdojnë, bro. Po, dhe? Si gjithmonë, si të mirë kjesë, jeta hetë. I rritë që so thejra i ka. Moshko dhe thama. Se se ka. A e dëmë bërë? 10.000. Sa? 10.000. I rici. Moshtë dhe ka një ma shumë e ka. A? 10.000 ka për te? Për farët. Moshtë dhe divesh gjatë i takot. Moshtë dhe ka një ma shumë. O, kërë ka ma i shesa të stuca. I rici. Fenda, së i ka. Së di, o, kërë ka po moshtë, së i ka. Një ma shumë e ka. A i gare gjive në të allo. Qëtu, allo? Folënës... Kallëtë në sëmërë njës, kallëtë në sëmërë njës, kallëtë në folë. Të së folë arendo burë. Hajde, folë. Jo, që të është më s'ka lezet. Ma që jam shesyni, nej. Së për jam shatë më shesyni, nej? Jo, së parë si unë. Ku shëpë si këto përshatë? Bilo, a jam e si dhe ku parë... Me shuza plajë. Së folë arendo burë me folë. Rova që pa të me thonë, linje se pa të me foli, shkati së pulere ndë burë. Unë kërë të dhvu ma betë, dush me më dëgjone, kërë flasë. Në dëgjone, po, unë, po, dush me thonë, alët, për kësë të dikush tjetër ka me foli. Po, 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 kërë flasë. Laba, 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 laba. Aha. Qa është? Qa është, e së putë një. Hajë, për nëse në një, së falë. Ja, s'ka, ma. U kri filmi. S'ka, anë, për në dëgjone, po. Falë ti. Ja, falë ti. Unë e folë, veç unë e s'po flasë, nuk jam veç unë e du. Knoti, ki foli ti kno. Ja, ja, s'po knoj, është për në dëgjojt, është me vëmendje.